Para pas vjetës që kam ardhë në këto rrugë me këmbë këtej, atje gjeta atë vendin në fund fare dhe atje kam fjetur brenda në kasht. Nga që më kam ardhë mali për aventurat e vjetra, hajtë vemi të shumë dhe njëherë qëfar ka ndryshuar. Gropat jo të pakten. Ky është hoteli ku do flonë sante. Është sështë i mirë, këtë kemi vetëm. Ska tjetër. U futa dhe brenda... Kjo këtu? Do jetë dhoma ime, me kondicioner, me qilim, kashte, me të gjitha. Është një dhomë tjetër atje, që doja të rrija, që ka më shumë kasht dhe mund të flyë në majtë të kashtës, po kam frikë mos ka në ngjarpër. Nuk e di si të bëj, vetë ta kontrolloj, ta shtyj me dorë, të pyrp, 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 dhe së dalë ngjarpëri, apo të marrë këta tre bloqet e kashtës këtu, ti vendos njëri mbi tjetërin, e ta bëj krevat. Krevat dopjo.